Pjesëmarrja e Big Bastës në formatin televiziv Ferma VIP u shoqërua me një valë thashethemesh në mediat online, të cilat aluduan për një krizë në martesën e tij me këngëtaren Vesa Luma. Spekulimet u përforcuan nga mungesa e një reagimi publik nga ana e Vesës, e cila për një kohë të gjatë nuk publikoi asnjë postim në rrjetet sociale që do të tregonte mbështetjen për bashkëshortin e saj gjatë qëndrimit në reality show. Mirëpo, kur askush nuk e priste më, Vesa vendosi të reagojë dhe në mënyrën më të bukur të mundshme. Ajo publikoi një kolazh fotosh në Instagram, ku në mesin e imazheve shfaqet edhe një foto e Big Bastës nga Ferma VIP. "Muzikë, dashuri, shoqëri", shkroi ajo në përshkrimin e postimit, duke dhënë një sinjal të qartë se mes saj dhe Big Bastës gjithçka po ecën për mrekulli. Ky reagim i shumëpritur jo vetëm që shuan çdo dyshim për një krizë në martesë, por edhe forcon mesazhin se dashuria e tyre mbetet e pathyeshme, pavarësisht zhurmës mediatike.